Pas një periudhe të gjatë pezullimi, Gjykata e Strasburgut ka nisur pranimin e padive të reja kundër shtetit nga ana e pronarëve shqiptar. Sipas të dhënave zyrtare të gjykatës në vitin 2015 janë pranuar 73 çështje të reja, po sipas kësaj gjykate, numri total i padive në pritje të një vendimi kundër shtetit shqiptar në total arrin në 396 çështje. Pezullimi bë për një periudhë 18 mujore afat gjatë së cilit Shteti Shqiptar duhet të ngrinte një mekanizëm për zgjidhjen e çështjes së pronës në Shqipëri. Por vendimet e gjykatës së Strasburgut në favor të pronarëve shqiptar janë kthyer në një peshë të rënd për arkën e shtetit. Për vitin 2014 qeveria shqiptare ka vënë në dispozicion 20 milion dollar për ekzekutimin e këtyre vendimeve, ndërkohë që gjatë muajve të parë të vitit 2015 ka paguar 12 milion dollar të tjerë. Të dhënat vijnë përmes Ministrisë së Financave, e cila ka deklaruar se deri sot është ekzekutuar detyrimi financiar tërësisht për 38 prej këtyre vendimeve, ndërsa dy vendime janë në proces miratimi dhe ekzekutimi. Ndërkohë, përmes një letre dërguar Këshillit të Evropës 2 muaj më parë, qeveria zotohet të zgjidhë brenda 10 vitesh çështjen e pronës. Në letër theksohet se në një vit do të alokohen 5 miliard lek për kompensimin financiar të pronarëve.